Kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, i cili ndodhet në Nju Jork për të marrë pjesë në takime dhe forume me udhëheqës ndërkombëtarë, tha se normalizimi i marrëdhënieve të vendit të tij me Serbinë është bërë një domosdoshmëri, por Beogradin e pengon mentaliteti i së kaluarës. Me Kryeministrin Thaçi bisedoi kolegu Ilir Ekonomi. Kryeministri Thaçi nuk dha ndonjë datë për bisedime të mundshme me Serbinë mbi normalizimin e marrëdhënieve, por tha se normalizimi është bërë një domosdoshmëri. I pyetur se çfarë sipas tij e pengon Beogradin, kryeministri i Kosovës tha: "I pengon mentalitetit të së kaluarës, i pengon se ka mbetur ende peng i atij mentaliteti dhe atij veprimi gjenocidal që kanë kryer në Kosovë, ende leadershipi i tyre jeton me endrat e së kaluarës. Prandaj leadershipi në Beograd duhet të shtirohet nga e kaluara dhe të sheh ka armja, merë vendimet përkatëse për normalizimin e marrëdhënieve me shtetit në Kosovës. Kosova ka një subjektivitet fuqishëm tani ndërkombëtar, mund të ndodhin, mund ndodhë fqinësia e mirë edhe pa njohjet reciproke, por që në kupton normalizimin e marrëdhënieve të një perspektive evropiane gjithë rajonale. Duke folur për mënyrën se si mund të zgjidhet çështja e veriut të Kosovës, që banohet nga shumicë serbe, kryeministri Thaçi tha se ai kupton hezitimet e serbëve në veri, por atyre u duhet thënë e vërteta. Un kam prezantuar planin tim në kryeqytetet më të rëndësishme të botës për integrimin e serbëve të veriut në institucionet e Kosovës, për lëvizjen e lirë, për sundimin e ligjit, për rend dhe demokraci, për zgjedhjet e lira, për zgjedhjen e leadershipit, legjitim të detyrë tri komunave, por edhe për investime ekonomike. Prandaj, ajo që Serbia mund t'i ndihmoj me se tepën me qytetarët serbë në veri të Mitrovicës është të thot të vërtetën, se pjesa veriore e Mitrovicës është Kosovë dhe se ata duhet i bashkangjiten institucioneve kosovare. I kuptoj hezitimet e tyre sepse kanë mashtruar, sepse kanë jetuar 12 vite me mashtrimet e Beogradit për ndarje. Nga 25 korriki vitit kaluar, ajo ender e Beogradit e shuar një herë për gjithmonë dhe do të punojmë për të ardhmen evropiane me integritetin territorial të njohur ndërkombëtarisht të Kosovës. Ndërkohë janë shtuar zërat për ndryshime në skenën politike të Kosovës për shkak të nevojës për një përfshirje më të gjerë në procesin e bisedimeve politike me Beogradin nëse ato zhvillohen. Zoti Thaçi mohoi mundësinë e ndryshimeve në koalicion apo të zgjedhjeve të parakoshme. Koalicioni është funksional, zgjedhjet parakoshme nuk do të ketë. Unë respektoj opinionet e ndryshme. Falenderoj edhe një spektër të fuqishëm të opozitës që ju ka bashkangjitur tani përcaktimet të qeverisë Kosovës, të institucionet të Kosovës, për dialogun si mundësi përfqinësit mirë. Ne dialog kemi zhvilluar dhe me Maqedoninë dhe me vendet tjera të rajonit për çështje të ndryshme teknike, por për rregullimin e mbrendshëm dhe njëherë theksoj do të respektohet gjithmonë kushtetuta dhe ligjet e Kosovës, kështu që do të vazhdohet të punohet me mazhorancën aktuale, natyrisht gjithmonë e hapur për të dëgjuar dhe marrë këshillat, por dhe participuar opozita në procese të rëndësishme shtetëformuese dhe afirmuese për Kosovën. Një pjesë e medias, por edhe opozitës në Kosovë, ka bërë kritika të shumta për ato që ata i quajnë shpenzime të tepruara të delegacionit të Kosovës në Shtetet e Bashkuara. Zoti Thaçi nuk u kushtoi rëndësi kritikave. Do të thotë se deklarime çesharake, vjen më tepër të çësjes politike, partijake, elektorale. Kosova duhet të përfaqësohet dinitet shumë, me përfaqësuesit e saj me të lartë. Ne këtu zhvillojmë takime me gjithë liderët botëror të spektrit të ndryshëm, mund të them. Prandaj ne kemi edhe prezantim, edhe pjesëmarrjen e takime të ndryshme, edhe bilaterale, edhe rajonale, edhe forume të ndryshme botërore, e në të njëjtën kohë duhet të punojmë gjithë me liderët e tjerë edhe për procesin e njohjeve. Dhe mund të them se kanë qenë takime dhe vizit, jo e kënaqësisë, por as kapicë në kuptimin e agendës. Zoti Thaçi tha se takimet të tilla që i shërbejnë njohjeve janë detyrime kushtetuese dhe për to duhet investojnë të gjithë. Për Zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, New York.